Mirëmbrëma shikues të dashur të televizionit DTV, mirë se po takohemi përsëri këtë hënë në orën 21. Si çdo të hënë, ne kemi të ftuar të ndryshëm tashmë në emisionin Rrëfime, por sonte jemi rikthyer si më parë, njëjtë si në fillim të emisioneve, kemi të ftuar një ish ushtar të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Ai na vjen nga fshati Vërmic, komuna e Malishevës, zotri Bexhet Gashe. Mirë se erdhe, i nderuar. Mirë se ju gjitha. Zotri Bexhet, unë ju bëra një prezantim që vini nga fshati Vërmic, komuna e Malishevës, po i lutem na rrëfeni për familjen tuaj, cila është familja juaj, çfarë tradita familjare trashëgoni. Po ne quhem Bexhet Gashe, nga fshati Vërmic, komuna e Malishevës. Femëria ime ka qenë qysh prej shkollës. Pak si problematik, vëdim. Edhe tasht prej atullit kemi fillu me ushtrinë shlimtarët të Kosovës. Mirë po, shkollimet s'ka mujt më ndjek të gjitha. I kom dërë prej qysh në klasën e 8. Shkollën fillore kom fillu në Vërmic 4 klasë, në Vërmic ato, kurse 4 klasë tjera i kom fillu në fshatin Lozit, ato, që i kemi pasë. Mirë po, pas asaj, kom pasë me fillu me shkullën e mesme në Kijev, edhe ja filloj lutha, atëherë e ndërprejva shkullën, edhe u vesha si ushtari i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Dua të ndalem pak të kë familia juaj, se sa fmi kere qena të një familjes dhe kush ju folje për luftën në Ushtrisë Lirimtare të Kosovës në familje, dhe më thonë, qysh nga familia keni hasë në probleme të shumëta? Ok, dua të ndalem pak të... Më falni, veç pak se zonën e kam vërë. Nuk më falni, më falë të kërkë i folje. Duhet të ndalëm prap të këfëmiria juaj, sepse duhet të apërmendis, ju jeni familje bukure madhe dhe keni qenë që nga fëmiria juaj keni hasë në problemet të shumë të realisht. Po, unë këm hasë në shumë probleme, që ishë në fëmiri, shkullën s'ku mujtë me vazhdo, përshkak si s'ku mujtë me vazhdo shkullën, jemi hinë në Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, edhe atëherë qyshë në mush të rejë, këmë posë probleme, imi marë me disa gjona përshka këtë vërpsijës e sënë. Pra kanë qenë kushtet e fështira ekonomike? Po, kushtet e fështira ekonomike, edhe në ka shtu dhejtë aja më marë me disa gjona qyshë në mush të rejë, masi e përfundeshmi shkullin, shkëshmi ndjekshmi dhe pazare dhe sënë dhe... Edhe atëherë... Po ju, me sa kam informacione për ju, ju jeni ra brutalisht nga policia sërbe, kur ishit në moshën 14 vjeqare, për arsye sepse kishit një CD me këngë të Bukura Shqipe, ta tajmë kështo. Po, atë dishtë të dalë, të shkurt e fejza. Une isha të ishit disa të sende aty në pazarë në Klinë, edhe e blejta një kaset, shkurt e fejza, i kësë u vajnona ime, ka qenë në të ku, edhe atëherë unë djeke shkurt e fejza për me arrastu qysh 5 vjetja pa të ndërru, nëse e moj menë, so ka qenë kështu, atëherë mua më nëzontën atë për kasetën, edhe më kapën atët, më rafën, më shtitën e farë ku mbi atëve edhe më qukëtën në stacian në Klinë. Mirë po, masi më rafën atëve, ko gjenë një dyur ashtëve, edhe më latën një cup letër për më lajmru në stacionin policuar të Kijevës. Mirë po, atëve baba im, indjeri, më që i ke natë, i thujmi trup pej Vërmicës, që ka qenë që i komunë atë herë Kijeva, edhe më qekin stacionin. Pra, babaj ka dërzu në stacion policor? Po, babaj, është fështirë, me menu se kom pak edhe emocione, për në të kuha, edhe i ndjeri me prit ke push mu, edhe më ndegjik i zonë në altë ku më reshin, atëherë ka qenë komandant Slagjoni, për në bjamnin nuk më kujtuhet bashkë, sakte, dhe
prej atuhit pas një jave, një si kolegi i babes aty ta që uj, që kanë punu bashkë në Kijev aty, me kumbaja me atë farë ndërmarjen, edhe atëherë i tha qako, kajtaz baba jam i ndjerje ka pas, edhe tha qako, tha djali, tha që po qonë, tha që shtu bre, tha një kaset e ka gjetë dikun një udhë aty edhe ka kapë këtë kaset edhe për mund zera, pa din, tha dhe e për marrefin djalin aty, për marrahin. Atëherë, a i thiri policinë stacion aty edhe mu mas dijave, mu nuk më vazhdo dhe s'kum shku ma. O pate probleme shëndëtësore pas ati maltretimin nga policia sërbë në atë kohë? Po, i shasiri, po, këmë normal që këmë bas me frimare që më reshin e se më silëshin edhe buksa, edhe grushta, edhe qysh të hinë mranat, jo, po edhe qysh të i dalë, po mas shumë të edhe me pendrek që mi a ishin duhesh, dhe përden edhe me lyke nona, e ndjerë edhe ajo me të poshtirëti, edhe ajo me lyke me një farë, që diçka që vjamë, që dgusava, diçka është. Pra për më shëru durë. Po të kujtojmë fjallët e babajt, kërë policia sërbe, ju rahëm për një CD që ju e kishit me këngë shqipe. Të kujtohet ju kritikoj diçka, apo në një fjallë të tha, pas e kuptoj gjithë këtë nxarje që të kishtë ndodhër. Babajim nuk me kështë dikoj se gjithë e kemi desht atëherë këngën shqipe. Qysh si ne si edhe familje dhëtare, mu i të që ujështë, ju, nuk me ka kritiku. Pra nuk të kritiku edhe pse ishit shumë i vogël në atë ko. Duat në dalëm edhe të këshkolla filore, sepse përmendat që vijuat mësimët vetëm dërit të klasa e tëtë. Të kujtuat, përmendat keni qenë djallë problematik përveç kësaj që ju e keni hasë në trek. Të kujtuat ndo një gjë që ju e mësuat në shkollë dhe biseduat me shokët ose bëtë ndo një problem tjetër? Po, unë qysh në kërë e këmë përfundu klasën e 4, atë fshatin të më vërmit, këmë dole në fshatin tjetër Lëziz afer atë, që më për me vazhdu klasën e 5, e dirin tjetën. Atë, unë nuk këmë dëshiru me mësua si herë gjunë sërbe atëherë, në të kërë. Edhe i këmë organizu gjithë klasën, edhe i kemi futër librat, i këmë organizu në stufat e që i edhesmi zjamë për mund dhe, edhe i këmë organizu gjithë klasën për me futë në gjithë në zjamë. Atëherë, aja koni mësuse sërbe, veç i ka qenë, edhe atëherë e kaftu babin tim, edhe i ka thonë që du shvizhë pa tjetër dhe një shkull, drejturi e koma të nëzmi Kelmendi, edhe i ka thonë që djali e të shtu ka organizu, para që me ndruë dhe kefar në gjarëja më heshme, edhe mos më bëjshë në dy në gjarëja, pa din, që edhe që e kom futë të farë libren, edhe i kom organizu gjithë klasën, për mi futë në zjama, pa din. Pra për midjek edhe libra qep, ne kemi siguruar një fotografi ku ju e një familj, fotografi në parë, duha të shojmë bashko, ta komentojmë sepse jeni në duket me gjemperët e kaltërt. Kaltërt dhe vjetë bardha. Kjo është fotografia në shkollë filore. Kjo është fotografia klasës parë. Të kujtohet mësuesi e parë. Po, kjo është mësuesi jam në Skënderje, edhe ka qenë bashkë luftëtari imi. Pra, kene përfunduar bashkë. Edhe bashkë luftëtari imi. Ka qenë në legjistikë atë ushtrisë lirimtare të Kosovës. Po të kujtohet kush ju folje për luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës? Kur ju shkojnë ndërmend se ju të të bje kjo ditë përveç gjitha problematikave që hasët në atë ko do t'jeni pjesë e ushtrisë? Qure, në jemi një familje bukur e madhe, në jemi 6 vlazën, kemi 1 mëtër, edhe vla i dytë, Faiki Ashi, a i ka qenë ishi burgusën politikë.
a i qysh në mbushteri, ka shkuar, ka stërvitur në Shqipëri, në fusha Labindiut i Shqipëri. Edhe me grupin, një grup që ka qenë me, Adem Jashori një grup tjetër, vllavi im ka qenë një grup tjetër. 92-ën, 93-ën, mos do bëj. Edhe ku ka orë ky, edhe një kamerë hoxhaj, vllavi im edhe një kamerë hoxhaj i Llareves, jënë shukët në gusht, masi jënë këthy për Shqipërije, i kanë arrestuar në pej, të dytë. Edhe nuk kemi ditë për fotin e vllavit im, dy javë. Na lëpshim i kërkojshmi edhe një vllaj më i madh ai. Shkoj ke kërkoj ke në stacionin policor. Dhe ke mos sosh rastisht se mu ka zhduk vllavi. Ata nuk ja jepshin kur fash shpjegimi. Pas dy javë në gardian aty i burgut në pej. Në far e sati, nëse se zgaboj, ai edhe shok i vllavit tim. Edhe i ka thonë si e ka pyet vllavin tim atë. Ka thonë po prëngjon shumë për si vllau i jetë, thët aji, thët vllau i, në kanë qëtë deva të drenica në kitë pjesë, komplet pe u rëslinës në këtë tonë, se nësë jemi drenicë, po jemi lapushtë jemi. Edhe atëherë i ka thonë, thët, mos i vllau i drenicë, thët po, thët jam ati, edhe thët, mëra e mështë i të lypë vllau që dy ova ti, thët bon mirë që i të rekon, edhe shkën të vllau i jemë, edhe i të rëgën. Atëherë, mas dy jove kemi ditë për fatin e tina. Edhe i maltëretum s'kajshëm. Edhe aty deklaratën, unë i kom dokumenta gjitha i rujt në shpjetu, dhavitim. Shkruun që 24 prova që kanë bënë ta, ma mizurët njerëzimit. Mas ti përmenë bëja aty rënë, se edhe kom edhe emociju në shumë si nuk mujë hinë aty me qano. Vlau së është gjallë? Vlau së është gjallë? Po, vlau është gjallë, gjinë dhe Gjermani. Menerë që ka dollë për burgit, o largu mëra në dy dite, që ashtu advokati, Antonio Leshi, një advokatit i PS-ë tje, ta është gjinë dhe të kërësijaj. Edhe atëheri ka thonë që du është 24 uur mu largu për këtu e tunë, po të dzirri përshkak që e ki naunën pa qefë, edhe, ati në është smundë, diska pako, është smundë, edhe ti dush më lërgu prej herë për këtë ujtë. Edhe atërë kemi prunë në fushko se u qitu, e kemi gjitë një lidhje, edhe kemi lërgu vlamën për Gjermani, edhe ka fitu azilin politikë atje. Kështu ka qenë në gjarja vlamën, tim, dhe me dhe faigit, ti është bërguzën, nejse, në e kemi qenë tre vlatën në ushtarë të shtriqinim darët të suvës, Luli, nejse, Luli, si pse dënim, se flërim gashi. Edhe pas lullit është Nazipi, Nazip Gashi, edhe Unim Begjet Gashi. Tre vlazën e ushtarë të shtërishin i pëdarët të suves, edhe një tishë burgusën politikë. Ne kemi një histori shumë dhimshme, që kemi vujtë shumë prej Serbijës, prej okupatorit, edhe për mu i kujtëjt gjitha, se kemi shumë për skaltëmur, edhe ashtu. Pra, ju dëgjuat për luftën është të shqimtare që nga familia, që nga gjitha përjetimet që ju i hasët, për kur vendosët me u kyqë në është të shqimtare të Kosovës, të kujtohet dita apo momenti kur ju u bashkan gjithët luftës për liri? Po, masi kanë qenë dy vlozit dhe me para meje, ata ushtarë të shrijisht një mëdore të Kosovës, edhe mua për me mështy deri të aja, që i mveshë une ushtarë i ushtrisht një mëdore të Kosovës, ka qenë Likoshani edhe Qirizi. One, kemi shku si gjithë atë, nëjse jemi mblidhë për i vërmises, pëshatit me, në tim, edhe kemi shku për Likoshani edhe Qirizi, që kanë dyllë masakra. Edhe atë unë i këmë po me së temi masakrën, që i kanë mytë e rase delija e këtë qion, edhe i kompon me sëtë e me dhe atu, edhe atëherë qaja mu më ka shty, mas shumë të si më ka frimzu, edhe që i kisha dy vlazën tjerë dveshën para meja. Pra i keni pasur edhe dy vlazën të dveshën para jush. Pa sa vjeqari ishët kërë kështë? Unë ishët 18 vjeqarë. Pra ishët 18 vjeqarë në 98-an. Unë doa të shë edhe një fotografi të dytë
ku ju jeni i veshur me uniformën e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Po e presim fotografinë e dytë. Pra kjo është fotografia e parë dhe është arma e parë që ju e keni mbajtur në duar kjo. Po. Ne këtu jemi në në fshatin tim në Vërmit. Një kushëri imi e ka gjetë dhe rastësisht një aparat, ishin ty djeg i shpijat, që ishë ofenziva serpe, edhe rastësisht e ka gjetë në tyuk, aty ty i kejtë popolata që iken, edhe e ka pravu dhe këtu fëta jenë beta shë. Se na s'kemi pas ku asë mu fotografu asë kërë gjemë, po tashtë ata edhe kushërinit e mi si më dëgjuin tashtë, e din në gjarën që shka qenë kjo, vërrasisht jenë këtu një 3-4 fotë, 4-5 fotë krejtë. Po, sepse unë kam parë edhe ato fotografit ku ka qenë duke u djegur fshate, ato momente fshate Vërmic, edhe është një fotografi që ka ngellë kujtim për ju një kote gjatë dhe ka një histori të peqatë. Dhe jeni në moshë shumë të re. Kujtohet ndjenja kur ju e veshët për herë të parë uniformën? Qërë, ndjenje ma mirë që me kohë ushtari i Kosovës nuk ka pasë për mua, edhe ndjetën time. Nuk e ndroj me asë gjënë, me kur gjënë, në matë shenjë këtë jetën time, se me kohë ushtari i ushtrisë të ndarët Kosovës. Pra, keni pasë gudzim në moshën 18 vjeçare dhe krenarit njëtë në kohë. E përmendët që u bashkëngjitë dhe të ushtrisë bashkë me kushërin, me fshatarë, po të kujtohet ditën kur jo u bët pjesë e ushtrisë, këtë takove për herë të parë, me këtë takove, apo kushtu bashkëngjitë, eftove dë një pëjshokëve të klasës, apo qofte dhe kushërin që tjeni bashkë pjesë e ushtrisë lirimtare të Kosovës? Po, ne këtu, nëjse një fëtë të tjetër është më bënë, që fëtë të komplet, jemi dikun një atë... Pa kemi fotografinë e tretë. Po, një katër kushërinë jemi atë që... Po, këtu nëjse një fëtë të tjetër të kukë, nëjse për posë një unit këtu të kukë bashkë më shatarë jemi, dhe që kemi qenë në shkullë bashkë, në kurse një tjetër është një tre jemi bashkë. Edhe kemi diskutu edhe qysh si trija, përden, kemi diskutu për më futin luft, edhe për me shliruat dhe unë. Edhe, shtu ka vazhdu. Po, e kuptoj nëna po babaj që ju bët përveç të vlëzërve që i kishit me parë, po kuptuan që ju bërët pjesë dhe në moshëm të re. Kujtojnë ndë një fjallë që ju athanë, po i takuat? Po, baba e më ndjeri, dhe dy vlozit e me që ishin, Luli edhe Nazifi, edhe atëherë për herë të porë, ku e vendu sa unë më veshë si ushtarë, i ushtrisë një dorë të Kosovës, dhe tha, shkuvat nëjse të komandantë i juën, Salihi, e pyta mas pare ato, thash unë kom dëshiren më veshë ushtarë i ushtrisë një dorë të Kosovës, Tha, a ke pyth të bobën tonë? Tha shë, po, nëjse unë paka të e gënjiva, tha shë, po. Pra nuk ishte? Nuk ishte asi, se përshka kësi ishin dy vlazën tjere, pëtën, edhe unë isha shumë i rria, pëtën. Edhe atëherë, tha, shko pyth të bobën tonë, tha dhe, hajde tha, të regjistrej si ushtori, që të slimtore të kësëvët. Atërë këm shku në shpje, nëjse unë shkua me uniform e kretë, po nuk më pranej për herën e parë, edhe shkua... Pra arritë të asigurosh uniformën, vetëm të pësh pjesë e ushtrisë. Po se vlaj në Zifi, që këj vlaj i katër që është me radhë, këj ma patë siguru që këj ka shku shumë në Shqipëri, bilim e ka dhe një gjari atë, nëse dijo nëse e ki qipët foto, atëherë ma ka sigurua armen edhe uniformen edhe krejt aj i kanë përgjë të dy vlozit edhe qëre ajo është vloj jam i atë kryte rum Luli nëjse unë jëm aj në qush atje me kalash këta jënë kushëri gjithjen edhe aj komandon skodrë atë afrimi afrim gashë ajo është në mesin të vlavim atë
që është. Edhe ma ka siguruar me që shkesht i tregu prej Nazifi, nuk është në këtë fata, edhe ma ka provuar me dhe une ju më vesh me emocionet që është matë maja një jetën time. Pa, arritet shkove të babaj për të pyëtë? Po, më falë, arrita shkove të baba, edhe e pyëta, tha, bob, tha, s'ka problem, tha, shko dhe ti, tha, se ke, kemi vujtë shumë, tha, prej Serbe, edhe, atëherë, i përshkuve dhe më ka prenua i komunë. Për nana e kuptaj? Po, edhe nana e ka kuptuve në tjera. Nana ka pak ma, ma tëri me gjithë burë që i thujmi, na? Aso që ka një fuart heqë, apo veshë, ma, që ka përbojme, ati, vi gjithë burë, o ka ma pajtimit, edhe ka thonë, vazhdo. Apo dhe, në baba ka pak ma i, ma nuk ka posë shef për të leoshe, apo dhe, në ka rruj që shme thonë ma shumë gjithë, apo dhe. Pra është mundu t'ju ruaj si djemë të ti, po ju arritë që t'jeni të së gjithë pjesë e ushtrisë. Do e shojmë edhe fotografin tjetër, sepse e përmendëm edhe fotografin e katërt. Pra është një fotografin po, tjetër. Që këtu një mune, kjo pushtë kjo, edhe këta kushërit gjithë, asi. E ta shky, që kjo pushtë që është ofërmi e ullë, vjetë, vjetë pu, kanë rru jetë, i ushtori i parë i juni që kemi qenë aty në fshatin tim, në Itali ka qenë në tjeri, fajke ko kam në kjo, edhe ata dy vlozen janë, edhe kjo knina, i liri, fajke edhe i liri janë vlozen, kurse unë jam begjeti, aja tje mes se i ka bon a i kore vloj e më nga përshe, duke që jonsh duke qore, po e ka pos një farhumuri, kështë si jom të i qore, vëtën, edhe ka bon ato pak së kur humërë, vëtën, edhe këta kushërit. Na jemi tash të qëre, aje në skajnë atje e kremi, Ardionin që kërë në mes situ, edhe onë e pusht. Na jemi 3-1 generatë. Në këtë fëta, se kemi pos edhe shumë tjerë, gjithë kemi qenë një mbushe. E përmendet që mësue se juaj në fund përfunduat si bashkëluftëtarë. Po. U takua gjatë luftës bashkë me mësuesin, e kuptoj që ishe pjesë e ushtrisë? Po, po, po. Gjithë kuën kemi qenë, gjithë luftën kemi qenë bashkë ato. Pra kene qenë bashkë gjatë luftës? Po, me mësuesin tim. Po. Mësuesin e juaj. Ishte vështirë për të që t'i shifte në zënësit e ti në moshë ka që të re t'jem pjesë e luftës? Ta shëdoj, ta shëdoj, ato më mirë me pyta ta, po, apo në atë ko ka qenë ndryshe? Aja, aho, diqka që për ton tash, për më mërmenja, më dhe në që, aho, diqka shumë krenore e fërpune, që në zonësat e vetë, bi pos ushtarë, edhe në zonësat që ishë në shkullë atë, tash, ato, aho... Ne dhe shojmë edhe një fotografi, fotografin e pestë në këdo, sepse është një fotografi ku ju jeni në bitë të frontet. Po, këtu, kush e kuptën, punën e armës kalashit, unë e qërë e kom shkoqit atë, e mi konë vidë frëndit, e mi konë një përbole në fshatin Lëzit atë, na i kemi posë këtyre, këtu i në rruva, në është të pishifni, e mi konë një përbole me një sëllë me serbe atë, edhe tashtë është që këtë në fund këtu e besim dyshiku, është i fshatit Dernjavc, nëjse këta vlozen jenë, këta dy, edhe kërë e ka posë një qështu, një aparat e kish posë me vedi, shumë i buhëllë ka qena e faraparote, edhe i ka shkrip këtë fëtër rasish, këtë fëtër kemi, edhe aje, nëjse, tashtë është i zhdugën në Itali, mas të thimi në histori krejtë tina, është i zhdugën në Itali, është, për momente nuk dhije që i 20 vite gati, për fatin e ti, qysh janë rrëthonat e ti, nuk dojmi me hi asajde. Ato është, jemi bashkëpunim këtu, fshati Lëzic, Vërmic, edhe Dënjac, kemi qenë. Ajo është mrapa, atje kaloshin që e morën, atje agruni, agrën kaloshi, na jemi dy vizë dy kushere këtu, kurse këta tjertë jenë Dënjac, mes është i Lëzicit një
hisini se e vëri, edhe këta tjetë jenë fshatit dënet. Pra, ishët në vite frontit, po të gjithë shpëtuat të gjallë nga kje përbalje me sërbet. Po, kjo di që kemi qenë në vitë frundi këtu, kemi pështu. Po. Unë e përbanda me herët edhe uniformën, ndjenjën e uniformës kër ju e keni veshur, por ju në studion e rëfimeve keni ardhë për të në rëfyër një nxarja për herë të parë, cilën ju e keni përjetuar të vlau të juaj. Po, më është vlajim Nazifi, sa e ka shku shpesh në Shqipëri, ka prungu në armatim këton, për herë të fundit ku ka shku, edhe... Doa të shojim edhe kërkoj ndjes fotografin e gjasht të vëllau të ti në uniformën e ushtris. Pra, kjo është vëllau juaj. Kjo është vëllau im Nazifi. Kjo për herë të fundit, ku ka shku për Shqipëri, herën e fundit, edhe një djali i Astretit, fshatit Baj, komunës Malisheves, edhe shkon për mu vesh, për ushtarë i ushtrisë një mëtore të Kosovës, edhe i Bajës, bashkë me vllavin tim, edhe bojnë amanet, amanet gjishë, i thëjmi na, baba dhe nona ati dvramit, tramit, edhe e thëjmi që në zef, gjithë shysh kemi u pëjdes shumë, se kemi djallë të Astretit, edhe kjo e merët përgjësi që ka mu kujtis, po përshkak aty në rrëthonat ljusës, edhe unë shumë me mërtit që kjo nuk jale ku fumen, e merë edhe qëtë në Shqipërinë, në thonë, nuk jale ku fumen, përshkak që i ka shku gjithë mu në bendja që të baba dhe nona e ti që e kanë përësi që ki mu kujtis për ta, po, kushe ka po menë si kujdeset për të vdekën, e ka po menë për të gjallë, paten, është një refemi i dhimë shumë, kjo din me kalëzhu këtët në gjallë edhe ma mirë, po une paka shumë, paten, po më nduëm, qëshe këmë dëgju vlajnë të hemë, është një rast i ironë shumë, shumë është një rast i ironë. Pra arritit të tërkoj amanetin e ti në vend dhe mos t'alë ku fome dhe në ko lufte. Të shojmë fotografin ku shjetë bashkë me shokun e ti, apo me atë tjallin Astret. Si e ka pas... Kjo është... Amre, lutëm. Si ka pas amre në shoku i ti? O... Nuk i kujtojt. Nuk... Sëpse kemi edhe në fotografi... Nuk këmë kujtojt bashkë amre në ti, sigur të peharroj tash për momenti që e këmë ditë. E kjo është foto kur e ka dërgu mas mërami në Sahan atje në Shqipëri pe kufinit dhe me thonë që i kanë mëri edhe kjo është këtu ko edhe disa foto tjera jënë shumë trona i dëshprun vlavim qërë është disa për mundi me vrejt është i dëshprun total që i kam jeti vrom shukuj ti po kështu e ko i jeta. Po ju gjatë luftës keni humë, besoj edhe familjarë, edhe bashkëluftëtarë, edhe njerës të tjerë për vetëm si vlau. Të kujtuat ndonjë bisedë me ta, apo ndonjë moment që ju nuk e harani edhe pse sot nuk e keni pjesë të jetës suaj. Po, në po... Jetës suaj e keni vazhdimësi, sepse asë njerë nuk harohen dhe faltyre jemi sot këtu, por nuk e keni gjatë gjithë ditës, apo gjatë gjithë, momenteve të gëzimit që i kaloni bashkë tjeni me ta? Po, unë hollën e kam dvrame, një hollën e kemi posë, ato më kanë vra shkijit, sërb, unë është e fshatit Caravran, ngur barë të ashtithërim, aja është, do me thonë, familjarë të unë kanë shku prej Vërmizës që ka opi ofenziva. E kemi edhe fotografin e halës që ka humbë jetën, fotografin e tëtë. Po, kjo është Miradije Goshi, Berisha nëjësat jenë bjamrin. Kjo është halëa ime, dashër, që kemi di shumë.
Edhe kjo ngjarja e kësaj nënës kështu. Familjarët tërën ku kanë shku dhe këta tash të i morë për mi qu për Shqipëri, për mi largu popullatën që i qeshin për Shqipëri. Kjo ka metë ma mrapa, përshka këtë i morë dësene atë jo, për mi mbatin që i rrugës për me shku, që i kanë lejmru që i kemi qu për Shqipëri, edhe e kanë mbra shnejpirë këta, mrapa shpines. Edhe një sanë që i më shku, une, edhe disë shukë, tjerë, edhe familjarët e sajna, djemë të sajna, edhe e kemi vërës në të rëthona kërë lufte. Pra në të rëthona në kërë lufte, në atë ike të gjithë shqiptarëve, a në këndë potës të themë kështu, arriti që të vratë me snajper. Keni humbë edhe ndo një familjar tjetër? Po, dhe kemi për posë të kështoj, kemi edhe djallin e mingjes babës, apo kësherinin e parë që i thëmë, unë shtë edhe i vrëmë, ajo është edhe ajo është në rrethona shumë të interesante që unë shtë i vrëmë. Ajo ka shku, i ka post misht në sferkë të gashit atje, që edhe une dajt i kom në sferkë atje, edhe ka shku ajo për, dhe më thonë, me bo një natë dy, edhe tani e kanë thirë këta për dëndima si akon kryu qikuës, për posë i djallë tazës, që jo morë me atë fërpunë atëherë që i ndimojshin në në të rezë që ka qenë, edhe tani i e nërkuat jenë Malishevë, edhe ka i kanë plumua të, e djallë i mizës babës, edhe ajo është i vrahë në Sadrigashi, edhe gjatë granatime, i kanë granatu në trakturin, kanë bjeti vramë së të regashi, edhe dy fshatit dërnjëft mësumësa kanë qenë ata. Pra të dy mësumësit e fshatit dërnjëft. Duat kaloj pak tek pjesa e ditës e shlirimit Kosovës, sepse e di që nuk e keni pas të letë për jetima që keni humë familjarë, keni përjetuar në gjarjet e ndryshme. Të kujtohet dita e shlirimit Kosovës. Po, më kujtuat. Më kujtuat të... Atëherë akonë qëshuri, ka të nëjë qëshuri, 1999, kur jemi shliru. Mirë, po para si më shliru... Ku ju gjatë dita e shlirimit? Pra ishit në komunën e Malishevës? Po. Po ishmi, edhe festojshmi. E kemi festu masi o shliru. Kurse unë kom qëndru vishë i ditë aty, edhe kom shku mi kërku familjen në Shqipëri. Uniformin, nëjse njënën pjesë të uniformin se kom marrë me vete, për me shku mi kërku në Shqipëri. Tjetërën, ja kom marrë i kusherinit aty që kemi qenë bashkë lëftetarë. Edhe, akon diqka e jashtë zakonëshme, ku jemi shliru. Po, aki po... Unë nuk e këmë besu kur që ati ndë njerë kemi më shliru bashkë qashtua për këpëtën, po jetë anë shkështua për të në që... Pra ka që një ndër e bërë realitet që keni pritur me shumë vite. Se na ke jemi njësë me një ideal që për shirimin e Kosovës. Edhe kemi arritë ato, nëjse bashkëponi me Amerikante, me... Pra, në bashkëpunim me ta. Po si vazhdoj jeta juaj pas luftës? Kishtë ato vështërsit e veta? Kishtë ato rritjet e veta si ushtari ushtrisë shlirimtare të Kosovës? Po e që drejten me thonë, jeta nuk e këmë besu kur një që jeta vazhdojnë edhe ma fështirë pas lufte. Që është me ta thonë realitetin, vëdinë. Unë i kom 3.000, jemi martum, kom 3.000. Sepse unë u preka shumë kur ju erdhët dhe sot më thatë në zyre tona që jam vesh me kolare se ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës janë mësu me i pa shumë të përullur, janë mësu me i pa veshën shumë thjeshtë dhe sot
ka marrë dhe me kolare, mi u tregu që jo gjithë ushtarët u shqiptare. E, fanë dhe që i mashtinë në ndërmen, atin. Unë u preka shumë realisht. Po, unë për ata e kom vesh kolare në të, që qëshe e cikëti, veç si me... Mi u tregu të gjithëve, apatin, pse jom vesh kështu me kolore, se nashta nuk jom si punoj në ministria, po dhe dikun e diqa, unë punoj në një sjelës. Po dhe në shkoj i ledzej sa hota që të, shkepi faktura, edhe e kom nuk këto, vi që mi të regu të gjithve, po dhe që nuk jemi edhe krejtë mirë na, po dhe qësh në kanë lënë të mirë. Zdi që jemi të kjallë, mirë po e dimi me kohë edhe në zëtëni, po për fatin e keqë, këtu kanë shku gjonat keqë, kanë shku shumë keqë, e kësuhën e pas lufte, edhe disa pishuakve të mi, edhe kanë bon vetë vrasje, dikon në umre jonsh 50 e siper, edhe shumë kanë vujt shumë, që kanë posë asë me hongën, asë me pi, asë me shkollu familjen, edhe ki sot e ende halja, edhe sot vujnë halja, sot ki të papunë, ish ushtore të shtisë një mëtore të kësuvet, s'kina për institucione, edhe kush hesopës bonë, mu marëm vjenë me nëzherë kartelen e OQK-s, ose është ishtë një mëtore të kësuvës, mi a kalëzuat kartelen që i kemi na, që mi thonë lirëm për që saj pakese, mu shpesh herë unë e hasi në këtë sanë, apatin, që unë e kur tyben edhe si jëmë të e nëzherë më heqë, më vjenë turpë edhe marë, mi thonë që që me që thonë lirëm e se diqka, nuk ta merë edhe parasysh, po kështu është problemi. Se në kësuhëm këtu... Pra, jo këni do ashtë nga të regoni që nuk jeni të mjerë, jeni ata që luftuat, që ne sot gëzojmë lirin dhe nuk po ju shpërblehet i gjithë mundi dhe sakrifica i juaj. Ju, absolut ju. Së tash me këshyrë, unë e kom ledzu një pjesë ligjit kërëtësijës, vetërënve të ligjit kërëtësijës. Ati e jonë diçka krejt kushtë tjera. Kërse të na, jënë diçka krejtë kushtet tjede. Unë e di që në Kroaci pagunë vishë invalid të lehutës dhe familjet e dëshmurve. Jo veteran të lehutës. Mirë, po veteran të lehutës kanë posë beneficione, pas lehutë, i kanë posë diri 25.000 marka, që i sëtë e kanë 25.000 euro, nuk e kanë vlerën të atyve 25.000 marka. 25.000 marka në Kroaci ja kanë da, ishë veteranve të të është edhe në veteranëve të Kroacijës, kurse këtu të na e kontra kanë duhet, s'kanë dhonë asë një pjesë, të asoj shumë ose heqë fare, edhe mas më vërën, që ka shkun këta, e shkun me bonë që i thamë për mjerim 170 euro, kështë që pakë, kjo pakë nuk ha, po kjo është social, ose vishë një ndimë sa për eksistinë, ose edhe i kanë mundë qafë edhe ja ka nalë dikun edhe dikun që ka këtu i punu, ja ka nalë atë pakë vishë për me marë që këta, kja është prapë tjetër vetë vrasje, ose vrasje që është me qujtë këta, që i kanë bënë veteranëve. Pra ju nuk ta kem qartë edhe përshikueset, sepse shumë herë keq interpretohet që veteranët apo edhe ish ushtarët edhe invalidit e luftës po kërkojnë para nga shteti, nuk po kërkojnë para, po po kërkojnë që sot të jetoni jetën, sepse keni hupë shumë i ca për jush edhe gjymëtyrë të trupet, keni hupë, nuk ndjeni mirë emocionalisht, keni probleme shëndetësore, po kërkoni që ju sot të jeni të përkrahur nga shteti Kosovës, asë më shumë. Na, kështu, se në shtë edhe po gutë në pak ka po flasë. Na nuk kemi hi maspori për mu pagu. Absolutisht. Se unë nuk e këmë ditone, a ku më pagu pas lukëte, a ku më vra, në lukët, apo ku ka me mqitë mu nesre, mas nesre, ku kemi me shkua, ku kemi me ndrydha, asi. Nas kemi me ndu fare të aja farpise që i kena më pagu, e, po këtu është qëllimi që këtu nuk jenë shku sanat mirë heqë, qysh në fillim start, nuk kanë shku sanet bërë, mirë, po, zdeshta me dollë të aja pjesa të disa komandantë të unë, që e kanë kështë përduar absolut, këtë punë,
edhe çështja e veteranëve për mendimin tim është mirëm. Mirëm. Edhe tash që kjo qeveri të këshyrëm që po bënë për këtë gjona, me so peshe une, ju edhe fërë, dje ka bënë një faliqi për proteza, që 3 vjetë se ka bënë, unë jëmë kritikën dhe jasoj, atër keshë përdërime që kanë bënë ma herët atër zdymi me hina, se unë shte vërti që kanë bënë keshë përdërime edhe në proteza, le më edhe në varë e tjera dhe gjona, mirë po, ta shuhëm që ka ati, a numri që jo frimje ato i dimi, sa kemi qenë në lukët, une e ti sa shtarë kemi qenë bashkë lëftetarët me në fshatin dhe, asë muje shtë e asë muje mangaj, i di si cilë përmenç, edhe sa kemi qenë, edhe si cilë i din për fshatin e vetë, ose për qytetin e vetë, ku akon, se qytetit e pa ka posë në bjufë në Kosovë, për mjerim, po nejse. Ose pëse ju shpallën edhe fshatrat e kanë zhvillu lirë. Edhe veteran të rajshëm. Tua, dalje përmende që ju punën në Usjels, për nuk i nëndalë asë një herë dhe pas luftës të kontribane, sepse kemi edhe fotografi në 90-10, ku ju jeni në përcjellje dhe jeni në punimin e bustit të Adem Jasharit. Këtë ju është kjo fotografi në fushë Kosovë, dhe kemi bënë gurfemilin të Adem Jasharit, bashkë lëftetarin dhe Gjevde Qeriqin. Kemi organizu për me bënë këtë, po mirë duhet me falenderu edhe kryetorin e komunës që në ka përkra në këtë dritim, se mas me pas deshaj nuk kishë mujtë na qitë lukacionin me siguru e sanë, po e falenderuim pra kënë e që zbashku ta ndërtoni ta jetë sot pusti Adem Jasharit edhe në komunën e fushë Kosovës. E keme edhe fotografin tjetër që pra kjo është edhe fotografia tjetër. Po këtu masi jo vendus të më fa në përurimin e pustit Adem Jasharit. Në cilin shtaroke. Unë një shokë atë një vërhejzeri, në që dhe komandant ka qenë, është që këni jonës vështërisë. Dhe këta dy jënë, pash pediri jo garda. Garda e forcës e sigurisë e Kosovës. E përmendët që jeni martuar dhe keni 3 fëmi. Unë fundua edhe një mesaj nga ana juaj, për fëmijët e juaj dhe shikueset që ndjekin emisionin Rafime, se ish ushtari ushtrisë lirimtare të Kosovës. Unë i kom 3 fëmi edhe shkëlqimin edhe djalin edhe 2 vajza. Me thonë, jemi të, na kemi që të një pagë, ju me thonë qaqë asi, po jemi të, nese, pej vërmises, ko marrë dhe, komunës Marisheves, ko marrë dhe në Fushkosiu, vjem të jetë utashtë. Që me thonë, jemi në banes me qire, jom. Thëmija kurë se, po lypin në asi, pak me vështësi jem të e që i jetën, ju bashkë dinit e cëmë, edhe që kom hiju në pas 20 vjetën punë shtetit, që me tonë, shë Allah bëmët mirë. Po ishe shumë të emocionuar, por unë e di që është e pa mundur të flasim për gjithë mundin dhe sakrificën e juaj, që ju e kini bërë për Kosovën, cilën e jemi falenderues të herë, dhe uroj që sa më shpejt të bëtë edhe një zgjidhje për ju që ti kini dhe ti fitoni të gjitha ato beneficione. Unë falenderoj që ishe pjesë e emisionit Rafime dhe që ndove me ne të kujtimet e juaja që kini përjetuar. Falenderit edhe për juve që me kini fëtuar edhe për ti bon disa Rafime edhe që më këni ro pak dhe në që më këni thirë shumë shkurt edhe nuk këmë mujtë bashkë ashtu më përgatit, mirë po besoj që dhe delë mirë. Këto e në emisionet dhe këto e në mundësit e emisionet, falenderoj edhe njerë shumë. Kënaqësi.
Shikoj se ndëruar, unë po e përmbyllej emisionin deri të hënën tjetër në orën 21, bashkë miru pafshim. Më t'ju kujtoj edhe njëherë që emisioni i rrëfime tashmë çdo të hënë ka tëftuar të ndryshëm. Ju faleminderit dhe shihemi të hënën.